Agjencia ndërkombëtare e kreditimit Moody’s parashikon zhvillime negative edhe për ekonominë gjermane. Parashikimi I saj është ndryshuar nga I qëndrueshëm në negativ për Gjermaninë, por edhe për Hollandën dhe Luksemburgun, tre vende të vlerësuara me 3A. Nuk bëhet fjalë për ulje të vlerësimit, por për mbajtjen në mbikëqyrje të tyre. Vetëm për Finlandën parashikohet qëndrueshmëri. Parashikimi për përkeqësimin e situatës për Berlinin sipas Moody’s vjen nga pasiguria në rritje për daljen nga kriza e borxheve të vendeve të eurozonës, duke pasur parasysh panoramën politike dhe rrezikun nga dalja nga eurozona të Greqisë, impaktin që do të kishte ky zhvillim në vendet anëtare të eurozonës, veçanërisht në Spanjë dhe Itali. Edhe nëse kjo do të evitohej për Moody’s, ka mundësi që të kërkohet mbështetje e gjerë për borxhet të vendeve të tjera të eurozonës. Kostoja më e lartë për këtë mbështetje do të binte mbi vendet me vlerësimin më të lartë. Pas vlerësimit të Moody’s, mbërriti edhe reagimi I qeverisë gjermane. Berlini është akoma faktor në stabilitetin e euros. Roli I Gjermanisë është ai I spirancës së stabilitetit të eurozonës, theksoi ministri I financave Wolfgang Schäuble. Gjermania do të bëjë gjithçka mundet me partnerët e saj për të kapërcyer krizën e borxhit evropian sa më shpejt. Gjermania ndodhet në një situatë qëndrueshme ekonomike dhe financiare. Kapitalizimi I sektorit bankar është përmirësuar dhe perspektivat e rritjes ekonomike janë të qëndrueshme, tha ministri. Pas rishikimit të parashikimit për Gjermaninë, Hollandën dhe Luksemburgun nga Agjencia e Vlerësimit, reagoi edhe presidenti I Eurogrupit Jean-Claude Juncker. Ne theksojmë impenjimin ton për të garantuar stabilitetin e eurozonë. Themelet e tre vendeve të përmendura nga Moody’s janë të qëndrueshme, thuhet në deklaratën e Juncker.